un secretari bordi shkollës, disa herë kom pas edhe ankesa nga shumë prinder, kam kontaktu edhe me drejtorin e shkollës për këtë problem. Mendoj se ka 3 vjet që jam kryetar bordi, asnjë lloj mase nuk është marrë, gjithse e kemi ngrit zorin edhe në drejtorinë arsimore, edhe në bashki, na ashton sikur do merren masa për ta rregulluar. Gjendja është e vështirë. Tam në sezonin dimëror, për shumë problem, gjithë shirë që bije, hynë me në shkollë. Po edhe nga bisedet që kam pas me drejtorin e shkollës, edhe në ashton që nga bashkia do merren masa për ta rregulluar. Sikur është një fondacion, si që në është kontaktu nga drejtorit, edhe do ketë një ndërhyrë, por dhe i tani akoma nuk ka në diqka konkret. Po problem është që edhe prindrit mundohen që të bëjmë nej, si thomi nej reklam për të marrë pjesë të shkollë, sepse edhe stafi nuk është, është i dobe, po stafi është i mirë, në më thëmë nej i mësuzve, apo në mësim dhënje dhe gjitha, po duke pa ambjente që ka kjo shkollë, disa prindër largohen nga shkolla e Sufera duke qenë drejtim të bursit. Vetëm për shkak të infrastrukturës, sepse edhe duke parë këtu kabinete nuk ka, laboratore nuk ka, ambienti vet ju e shikoni vet se si është, në mure apo në korridore. Kështu që ndaj edhe prindrit mundohen që, më thamë, duke parë këtë ambient, largohen që këtu edhe shkojnë drejtim të bursit. Vetëm duke parë infrastrukturën e duhet.